ket mangul shqiptikën. Ndërsa eksperiencë sa mbonim ja di politikën. Gjime që zgërdhijem para ftyrët dojnë haver. Ta shi këmsu, ta shi lecoj shdo her. Mi pas 24 orë jet, isha dek nërët 23. Piv, piferizojt, dhe jem Prishtinë është njero në shumë autobus. Unë në atë kune ke këm posë asë njero. Dhe isa i këm bo njero, i këm bo nështë një 40 km në kohë me shku të një shok. Mi a moqë ato njero, a laj ka i në minus që bënoj ki kamarjere dhe isa këm marrë lukë. Po faktikisht... Ja ka vlejtë. Pa u sakrifiku pak, pa u... Pa hi pak feluta, pa hi senu pak. Së pravon jetë, a është si loj, unë e du që tjetë. Me më spravu se dy qëfë, më bënë matë forë. Por një pizdu shumë do sene, për mund shumë do vene. Domi ma ta shforësat, jarën s'ke mene. Jo me se za veti s'ma një kari për kërkon. Kytë mu me ma e këtë që vini. Shani mi janë i vitus, po vetëm një është i vërtet, është taj Viktori, drega qapa që...